Kryetarja e gruas së Partisë Popullore Europiane, Doris Pack, ka kritikuar fenomenin e shitbleries së votës duke deklaruar se vetëm zgjedhjet e lira dhe të ndershme janë zgjidhja. Duhet të ndalohet blerja e votës, të bëhen zgjedhje të drejta, duhet ta luftoni dhe ndaloni blerjen e votave. Zgjedhjet e lira dhe të ndershme janë zgjidhja. Për këtë duhet të keni regjistrin elektoral që duhet të jetë i pastër. Ju duhet të luftoni që politikanët të mos blien dhe të mos blejnë. Doris Pack tha se në Shqipëri mbetet problem çështja e drejtësisë, e cila sipas saj është e kapur nga politika. Edhe pse skeptike, ajo shprehet se me vettingun mund të ketë ndryshime në këtë aspekt. Problemi është se drejtësia është në dorën e politikës. Në momentin që kjo ndryshon, atëherë do të ketë një sistem drejtësie që funksionon. Keni vettingun që shpresojmë të ndryshoj situatën. Të korruptuari duhet të dali në gjykat, por gjykat s'ka, dhe këtë nuk e kuptoj. Ju duhet ta zgjidhni këtë çështje. Doris Pack pranon se me Ramën ka patur diferencat e saj, por shton se të njëjtat vërejtje do t'i bënte edhe Lulzim Bashës, po të ishte në vend të tij. Unë jam këtu sepse më pëlqen Shqipëria, ju dua, i them gjërat dhe e kritikoj shumë. Me zotin Rama kam patur diferencat e mia, dhe ajo që mua më intereson është mirëqenia e qytetarve. Nuk më interesojnë partitë dhe politika. Kush punon për mirëqenien, ajo është politika më e mirë. Edhe Basha po të jetë, do t'i them të njëta gjëra. Këto deklarata, Doris Pack i bëri gjatë Akademisë së Leadershipit Rinor, në një aktivitet të organizuar në Shkodër.